Ifalur. Një mbrëmje po dëgjoja fjalimin e ish sekretarit të shtetit, Dr. Henry Kissinger. Ai u tha të pranishmëve se gabimi i tij i parë përmendet në autobiografinë e tij, në faqen 1159. Ai theksoi se ai gabim ishte edhe gabimi i tij i fundit. Nëse unë do shkruaj një autobiografi, base gabimi im i parë do të gjendej në hyrjen e librit, në mos edhe në vetë tabelën e përmbajtjes. Kur nuk do të provoja të qëndroja për para Perëndis në bazë të mirësisë sime. Jo se jam njëri pa karakter apo me sjellje të shturur, thjesht sepse mbetem shumë larg nga të qenit aq i mirë sa të jem i pranueshëm për para një Perëndie të shenjtë. Një drejtësi pa rrugdalje. Një mënyrë shumë e zakonshme në përpjekjen për të bërë i drejtë është të përkufizosh çfarë është dhe çfarë nuk është drejtësia. Të vendosësh një kod dhe më pas të jetosh sipas tij. Por ka vetëm një problem. Askush nuk jeton në përputhje me vetë kodin e tij. E kështu sajojmë lloj-lloj pretekstesh për të shpjeguar arsyet e dështimeve tona. Më e zakonshmja është: nuk dështuam për fajin ton. Nëse më bie nga dora një god dhe thyet, nuk do thot se u tregova i plogët. Ndodhi sepse dikush më thirri dhe më troqi vëmendjen pikërisht kur nuk duhej. Të tjerët po bënin potere në dhomën tjetër, prandaj gabimi im në fakt nuk është imi, ishte faji i tyre. U them, shikoni çfarë shkaktuat. Ishit ju që më bët ta bëja këtë. Ndaj nuk është faji im. Asnjërit prej nesh nuk i pëlqen ta pranoj faji. Ky qëndrim e ka zënë fillim tek Adami. Ai fajsoi Evën për dështimin e tij. Gruaja që më dhe, i tha Perëndis, ajo e ka fajin që unë ndodhem në këtë gjendje. Fjalët e urta thotë: ka një kategori njerëzish që e mbajnë veten për të pastër, por nuk janë të larë nga papastërtia e vetë. Fjalët e urta, kapitulli 30, vargu 12. Nëse mendon se je njëri shumë i drejtë, por ende nuk je i larë nga dyrësia jote, nuk e nje as pak drejtësinë. Në Bibël thuhet: po të themi se jemi pa mëkat, gënjemi vetveten, dhe vërteta nuk është në ne. Po të themi se nuk kemi mëkatuar, e bëjmë atë gënjeshtar, dhe fjala e tij nuk është në ne. Letra e parë e Gjonit, kapitulli 1, vargu 8 dhe 10. Shkrimi e deklaron qartë problemin ton. E gjithë bota qëndron fajtore për para Perëndis. Sepse të gjithë mëkatuan dhe u privuan nga lavdia e Perëndis, na thuhet tek Romakëve, kapitulli 3, vargu 23. Sa herë që përpiqemi ta fitojmë drejtsinë tonë nëpërmjet zbatimit të rregullave, me kalimin e kohës do të na duhet të pranojmë se po mbështetemi në baza të sigurta. Kur vjen puna për të vlerësuar veten, unë gjithnjë e vlerësoj veten më lart nga sa mund të më vlerësosh ti. Ndërsa ti do të më dukesh gjithnjë më keq nga sa do ta çmoje ti veten. Unë mund të shikoj jetën tënde dhe ti shoh të gjitha llojet e të metave. Por kur shoh tek vetja, ato pak të meta që vërej nuk më duken aq të këqija. Madje edhe drejtësia që mund të arrij prej asaj që bëj është një drejtësi false. Dhe Bibla deklaron: jemi të gjithë si një gjë e papastër, dhe të gjitha veprat tona të drejtësisë janë si një robë ndotur. Isaia kapitulli 64, vargu 6. Nëse marrëdhënia jon me Perëndin do të varet nga drejtësia dhe mirësia jon, nuk do të kishim kurrë sukses. Do të ishte qesharake të shihje njerëz që parakalojnë për të ekspozuar veshin e tyre prej rreckash. Ata shëtisin me fetarinë e tyre të shkëlqyer, atë të tipit: jam më i shenjtë se ti, duke u krekosur me një pompozitet shpirtëror. Ata flasin në përshpëritje sepse mendojnë se duken më të shenjtë dhe të drejtë,
Në njëherë ata përdorin versionin King James të Biblës, sepse, si që dim, ka dalim mes për emrave, ju dhe tuaj, me ti dhe jotja. Të parat janë më të shenjta. Ne i shohim teksa krekosen për drejtsinë e tyre, ecin rreth e rrotull duke u shfaqur në publik, ndërsa Perëndia tund kokën dhe thot, recka të pista. Nëse marrëdhënia ime me Perëndin do të varej nga drejtësia dhe mirësia ime, nuk do t'ja kisha dal kur. Unë kam dështuar plotësisht, jam privuar nga lavdia e Perëndis. Më e mira që mund të bëj, është që ndonjë ditë, kur të jem me humor, kur ritmi biologjik është në rregull, dhe kur çdo gjë po shkon vaj, të tregohem fantastik. Jam njësh, por edhe në ditët e mia më të mira, Perëndia më sheh dhe thot, recka të pista. As përpjekjet e mia më të mira nuk mjaftojnë. Përpjekja për zbatimin e ligjit më dënon, sepse ligji i vërtet ka të bëjë me qëndrimet e brëndshme. Kur veproja nën standardin e vetë drejtësisë, kuptoja se i kisha përçmuar disa gjëra që njerëzit e tjerë bënin. Kjo më i dhëronte. Kuptova se i urreja disa njerëz dhe isha ziliqar, madje edhe lakmuesi gjërave të tyre. Vurare se e kisha shkelur vetë kodin e rregullave të mia dhe kisha fshirë marrëdhënien time me Perëndin. Nuk më mbetej gjë tjetër, veç se t'ja filloja nga e para. Fatkeqësisht, pikërisht në momentin kur më dukej që po rivendosja një marrëdhënie të drejtë me Perëndin, diçka ndodhi. E shkatroja gjithçka dhe rrëzohesha përsëri. Detyrohesha të filloja të ngjisja shkallët e veprave të mira, derisa të arrija tek niveli i shkallares ku më në fund më dukej se mund të lidhesha me Perëndin. Por sa herë që arrija atë, mund të ndodhte që dikush të bënte një lëvizje të pamend në autostradë dhe unë të bërtisja. Ku e ke marr patentën, o idiot? Dhe gjithçka do të fillonte prap nga e para. Cili është standardi? Ata që besojnë se mund të bëhen të pranueshëm në sytë e Perëndis pa Jezusin, duhet t'i drejtojnë vetes disa pyetje të rëndësishme. Nëse ata besojnë se mund t'ja dalin që të shkojnë në qiell për shkak se kanë arritur një farë niveli mirësie, atëherë, sipas cilit standard mund të jetojnë ata? Çfarë do të kërkojë Perëndia prej tyre? Shumë njerëz thonë: besoj që në thelb jam njeri i mirë dhe jam i gatshëm të dal para Perëndis, mbështetur në meritat e mia. Por këta njerëz nuk arrin të kuptojnë që standardet e Perëndis janë të ndryshme nga tonat. Jezusi na e ka treguar atë që kërkon Perëndia, për ata që përpiqen të fitojnë vendin e tyre në qiell me forcat e veta. Kur ai tha: jeni pra të përkryer, ashtu si që është i përsosur ati juaj që është në qiej. Mateu kapitulli 5, vargu 28. Standardi për atë që dëshiron të jetë në rregull me Perëndin, është përsosmëria e plot, asgjë më pak. Nuk mjafton të përpiqesh fort, apo thjesht jesh i sinqert. Një zbatim i përsosur i çdo gjëje që Perëndia kërkon prej njerëzit. Kjo është ajo që kërkohet. Është e qartë se ata që besojnë se mund ta fitojnë jetën e përjetshme me anë të veprave të tyre të mira, kanë një njohje të shtrëmbëruar të shenjtërisë së Perëndisë dhe të domethënies së të qenit në rregull me Perëndin. Nëse ne do të vendosim një standard sjellje të drejtë, duhet të përdorim atë që ka themeluar Jezus Krishti. Jezusi është i vetmi, jeta e të cilit e nxiti Perëndin të thotë: ky është biri im i dashur, në të cilin jam kënaqur. Mateu kapitulli 3, vargu 17. Që ne të gëzojmë miqësinë me Perëndin, duhet jemi po aq të drejtë sa Jezusi. Kjo na thuhet tek Gjoni kapitulli 16, vargu 8 edhe 10, ku Jezusi thotë: dhe kur të ketë ardhur Fryma e Shenjtë,
A i do të bind botën për drejtësin, sepse un po shkoj tek Ati dhe nuk do të më shihni më. Ngjitja e Jezusit në qell ishte dëshmia që Perëndia i dha botës për birin e tij. Ishte sikur të thoshte: "Kjo është drejtësia që un do të pranoj në qell." Jeta e Jezusit është i vetmi standard drejtësie. Nëse dua të jemi pranuar nga Perëndia, un duhet të jem po aq i drejtë sa Jezus Krishti. Shkrimet na tregojnë se ekziston vetëm një lloj drejtësie e pranueshme për Perëndin. Drejtësia e vetë Krishtit. Prandaj, nëse duam të qëndrojmë përpara Perëndis në bazë të veprave tona të mira, duhet bëjmë një jetë që përputhet me mirësinë që shohim tek Jezusi. Por unë e kuptoj se kjo është e pamundur. Unë nuk mund të arrij dot atë lloj drejtësie. Vet Jezusi tha: "Por unë po ju them, se kushdo që e shikon një grua për ta dëshiruar, ka shkelur kurorën me të në zemrën e vet." Mateu kapitulli 5 vargu 28. Ai tha: "Kushdo që zemërohet pa shkak kundër vllait të tij, do t'i nënshtrohet gjyqit." Mateu kapitulli 5 vargu 22. Ai më tej tha: "Ti doni armiqt tuaj, u bëni të mirë atyre që ju urrejnë, bekoni ata që ju mallkojnë dhe lutuni për ata që ju keq trajtojnë." Nëse dikush të bie në njërën faqe, ktheja edhe tjetrën. Dhe ati që të merë mantelin, mos e pengo të të marë edhe tunikën. Jepi kujdo që kërkon prej teje, dhe nëse dikush merë gjën tënde, mos kërko të ta kthej. Luka kapitulli 6, vargjet 27 deri në 30. Dhe ai na ka urdhëruar që ti doni armiqt tuaj, bëni të mirë, dhe jepni hua pa pasur shpresë për asgjë. Luka kapitulli 6, vargu 35. Si mundet tani dikush që të jetë kaq i drejtë? Sa për vete, unë e di se nuk mundem. Kam dështuar rënd. Atëherë, a do të thotë kjo se do të ndahem për jetë nga Perëndia? A nuk ka ndonjë mënyrë se si mund të kem bashkësi me Perëndin? A duhet vazhdoj me këtë gjendje zbrazëtie? Në këtë dëshpërim edhe në këtë zhgënjim, duke kërkuar që të fitoj diçka që nuk mund të arrij kurr. Nëse ka ndonjë shpresë që të falemi nga Perëndia, duhet të mbështetet në diçka tjetër veç veprave tona. Siç Pali deklaron, sepse asnjë mish nuk do të shfaqsohet para tij për veprat e ligjit. Romakëve kapitulli 3 vargu 20. Nëse do të gëzojmë ndonjëherë bashkësin tonë me Perëndin, duhet me do e mos që ajo të qëndrojë në diçka tjetër, jo në drejtësin tonë. Rregullat që Perëndia ka vendosur për përmbushjen e drejtësisë janë shumë më të rrepta për t'u zbatuar. Ne nuk mund t'ja dalim dot. Shpresa jone vetme qëndron tek një tjetër formë e drejtësisë, e cila është siguruar për ne. Një drejtësi e bazuar mbi një parim krejtësisht të ndryshëm nga veprat tona. Faleminderit Perëndi që ekziston një parim i tillë. Ai quhet hir. Çfarë është hiri? Kuptimi i rrënjës së fjalës hir është bukuri. Në Dhjatën e Re, hiri nënkupton favorin e pamerituar të Perëndisë. Kur Perëndia më jep diçka që nuk mund të arrij dot vetë, ky quhet hir. Hir është të pranohem nga Perëndia ndonse nuk e meritoj, edhe pse nuk jam i denjë për të. Bibla na mëson që unë marrë hir në bazë të besimit tim tek Perëndia. Hebrejve kapitulli 11 vargu 6 deklaron se pa besim është e pamundur të kënaqësh Perëndin. Ne marrim faljen nga një Perëndi i shenjtë, thjesht duke besuar në Jezus Krishtin dhe në vdekjen e tij për ne. Kur e vëm besimin ton tek ai, të gjitha fajet tona fshihen dhe mund të fillojmë nga e para. Nuk është e mundur që ne të gjejmë faljen duke plotësuar ligjet ose rregullat fetare. Ishte e nevojshme që Krishti të shkonte në kryq për mëkatet tona
me qëllim që të vendoste themelin mbi të cilin mund t'i afrohemi Perëndisë. Kur Jezusi po lutej në kopësht, ai tha: O Atë, po të duash, largoje këtë kupë nga unë. Megjithatë, mos u bëv vullneti im, por yti. Luka kapitulli 22, vargu 42. Ai po thoshte: Nëse është e mundur që njerëzit të shpëtojnë në ndonjë mënyrë tjetër, veç vdekjes sime, nëse ata mund të shpëtojnë duke qenë fetar, duke fituar disi drejtsinë e tyre, atëherë nuk dua të shkoj në kryq. Të lutem, shmange këtë provë të tmerrshme. Por kjo nuk ishte e mundur. Ndaj ai shkoi në kryq, vdiq, u varros dhe u ringjall përsëri. Për shkak të vdekjes së tij, u bë e mundur që Perëndia ta shtrinte hirin e tij tek ti edhe unë. Ndoshta një ilustrim do të na ndihmoj për ta qartësuar këtë. Ta zëm se të kanë paditur për një krim. Të kanë akuzuar për shkeljen e pronës së dikujt tjetër. Siç e di mirë një avokat mbrojtës, ekzistojnë dy mënyra se si mund të rrëzohet padia. Ose mund të provosh që nuk e ke shkelur pronën e një tjetri, ose mund të provosh se gëzoj të drejtën për të futur atje. Zbatoje tani këtë logjik në situatën tonë frymore. Perëndia na ka akuzuar se jemi mëkatar, se jemi rebeluar ndaj ligjit dhe vullnetit të tij. Ai na ka akuzuar për padrejtësi. Si mund të shfaqsohemi ne nga këto akuza? Për shkak se jemi fajtor, nuk mund të deklarohemi si të pafajshëm. Ne të gjithë kemi mëkatuar. Nuk mund të themi as se kishim të drejtë që e bëm atë që bëm, sepse nuk e kishim një të drejtë të tillë. Ishte e qartë se veprimet tona ishin të gabuara. Atëherë, si mund të ketë ligji vlerë për ne, për dëshirën tonë për të gjetur falje? Përgjigja është vetëm një. Nuk ka dhe nuk mund të ketë. Çështja është fare e qartë. Ne nuk kishim asnjë të drejtë për ta bërë atë, e megjithatë e bëm. Ndaj, jemi fajtor. Grabitja spektakolare në bank. Le të përdorim një ilustrim tjetër. Le të supozojmë se me vetdije të plot dhe me planifikim të kujdesshëm kemi grabitur një bank. Ligji më dënon, sepse as nuk mund të deklaroj që nuk e kam bërë dhe as mund të provoj këtë, pasi ekziston prova e filmuar në videokamera. Natyrisht, nuk mund të them se kisha të drejtë ta bëja një gjë të tillë, pasi grabitja nuk është e përfshirë në amendamentin e parë. E pra, sipas ligjit, nuk mund të gjej falje. Gjatë mbrojtjes sime në gjyq mund të them: Premtoj se për sa të kem jetë, nuk do të marr më pjesë në ndonjë plotshkitje të tillë. Që tani e tutje do të jetoj një jetë me parime dhe me ndershmëri. Nuk do të marr më me forcë asgjë në mënyrë të padrejtë. Gjithsesi, kjo nuk më shfaqson nga ajo që tashmë kam bërë. Mund të përpiqem të kërkoj falje, sepse kam bërë shumë gjëra të mira me ato para. Një pjesë të atyre parave ja kam dhënë kishës, ndërsa të tjerat kam ushqyer familjen. Por veprat e mia të drejta nuk mund ta neutralizojnë as ta shfaqsojnë fajin tim. Gjykatësi mund të më urdhërojë që t'i kthej bankës të gjitha paratë grabitura. Si pjesë e dënimit tim, mund të më urdhërojë të mbledh kanaçet e hedhura në rrugë, si kontribut për të mbajtur vendin sa më pastër. Edhe sikur të kaloja gjithë jetën duke bërë gjëra të mira, prapë së prapë, mëkatet e mia nuk do të shfaqsoheshin dot. Të gjitha veprat e ligjit nuk mund të afshin dot fajin tim. Gabimet e mia të shkuara mbeten ende aty. Unë kam plotëshkitur një bank, ndaj verdikti është i qartë. Po përse atëherë në çështjet shpirtërore, shumë njerëz kërkojnë të dalin të pafajshëm për para Perëndis nëpërmjet virtytit që kanë veprat e tyre të mira? Shumë prej nesh reagojmë ndaj mëkatit, fajt dhe padrejtësi son me keqardhje dhe me vendime të reja. Ne duam të bëjmë ndryshimet e duhura dhe t'ja fillojmë nga e para. Por këto përpjekje
nuk mund ta fitojmë faljen tonë. Edhe përpjekjet tona më të mira, nuk mund ta fshijnë fajin e asaj që tashmë kemi bërë. Ne nuk mund të shfaqsohemi kur me anë të veprave të mira. Një jetë përplot me vepra të mira, nuk mund ta shlyej as edhe një mëkat të vetëm. Baza e Perëndisë për faljen është flijimi i birit të tij të vetëm lindur. I gjithë fajin, të gjitha keqbërjet tona të shkuara dhe të ardhme, janë ngarkuar Jezus Krishtit, qengjit të pafaj, të përsosurit, i cili nuk njohu mëkat. Ai vdiq për ne, ai mbarti fajin ton, dhe vdiq për mëkatet tona. Pali shkruan, sepse ai bëri të jetë mëkat për ne, ai që nuk njihte mëkat, që ne të bëhemi drejtësia e Perëndisë në të. 2 Korintasve kapitulli 5 vargu 21. Jezusi u bë mëkat për ne, që ne të mund të falemi përmes tij. Me fjalë të tjera, ai zuri vendin ton. Duke qenë i pasur, u bë i varfër për ju, që ju të bëheni të pasur me anë të varfërisë së tij. 2 Korintasve kapitulli 8 vargu 9. Ai e ka marrë mëkatin ton dhe na ka falur vetëm prej besimit ton në të. Jezusi, shpresa jon. Kur Perëndia ja ngarkoi Jezusit pa udhësin ton, Krishti mori gjykimin që ne meritonim për mëkatet tona. Ai mori ndëshkimin ton të merituar që është vdekja, si pas asaj që deklaron Bibla. Shihni Romakët kapitulli 6 vargu 23. Perëndia ka deklaruar se nëse do të besojmë në Jezus Krishtin, si Zotin dhe shpëtimtarin ton, ne do të falemi për çdo gjë, për çdo mëkat që kemi bërë. Gjaku i Jezus Krishtit, birit të tij, na pastron nga çdo mëkat, na thuhet tek letra e parë e Gjonit, kapitulli 1 vargu 7. Ky pastrim është diçka që ligji nuk mund ta bënte dot kurrë. Ai është siguruar përmes hirit. Ne mund të përpiqemi të fitojmë jetën e përjetshme me forca tona, ose të vendosim besimin tek Jezusi dhe të dalim të drejtë përpara Perëndisë si dhurat e hirit të tij. Në fakt, besimi është shpresa jonë e vetme. Veprat ose përpjekjet tona të mira nuk mund ta fitojmë faljen e Perëndisë për ne. Pali deklaroi me fjalë të fuqishme, ndërsa atij që nuk vepron, por beson në atë që shfaqson të paudhin, besimi i tij i numërohet për drejtësi. Romakëve kapitulli 4 vargu 5. Ati që nuk vepron, por thjesht beson, Perëndia ja numëron besimin për drejtësi. Perëndia na jep këtë falje për shkak të besimit ton në veprën e përfunduar të Jezus Krishtit për ne. Zgjedhja është e jotja. Ti e përpara një zgjedhje. Mund të përpiqesh të dalësh të shkosh në qell me forcat e tua dhe të arrish të bëhesh i mirë siç ishte Jezusi, ose mund ta vendosësh besimin tënd tek Jezusi dhe të dalësh i drejtë përpara Perëndisë me anë të besimit të tij, si dhuratë e hirit të tij. Për mua, kjo nuk klasifikohet si zgjedhje. Unë e di mirë se nuk kam mundësi që me veprat e mia të mira të mund t'ja dalë të fitoj vendin tim në qell. Unë jam i pashpres dhe i dënuar për shkak të mëkateve të mia të kaluara. Pa mëshirën e Perëndisë, nuk kam asnjë mundësi që të mund të pranohem prej tij. Lajmi i mirë është që Perëndia ka siguruar një mënyrë pranimi përpara tij. Perëndia, i cili është absolutisht i shenjtë, i pastër, dhe aq i drejtë sa mëkati nuk mund të qëndrojë në praninë e tij, ka siguruar një rrugdalje për njerëz si ne, që të kemi bashkësi me të. Kur ne besojmë në këtë flijim që Jezus Krishti ka bërë për ne, megjithse nuk e meritonim, ai na ofron faljen e plot. Ky është ungjilli i hirit. Secili prej nesh mund të lidhet me Perëndin, ndonse jemi shumë larg prej të qenit të përsosur. Ne mund të kemi një marrëdhënie të mrekullueshme me Perëndin nëpërmjet birit të tij Jezus Krishtit.
Kur lidhemi me atin në përmjet besimit në birin e ti, ne kemi një marrëdhënie të fortë. Tani jemi bijë të Perëndis, për shkak se ai është Tati ynë. Ne nuk duhet të druhemi dhe të pyesim veten nëse jemi të denjë për të shkuar tek ai. Ne nuk shkojmë tek ai në bazë të meritës sonë, por në bazë të marrëdhënies sonë me të. Ky është ungjilli i hirit. Perëndia na shikon sikur të mos kishim kryer as edhe një mëkat të vetëm kundër tij. E pranoj, unë e kam të vështirë të shoh veten në këtë mënyrë. E shoh veten në pasqyrë dhe them: "Çak, ti je një mëkatar dhe nuk mund t'i kontrollosh dot dëshirat e tua. Veç kësaj, ke shumë të meta." E megjithatë, Perëndia më shikon dhe deklaron: "I falur." Ai më do dhe më pranon ashtu si që jam në Jezus Krishtin. Ashtu si ai e ka pranuar birin e ti, ashtu më pranon edhe mua. Pali na thot se ne jemi pranuar në të dashurin, si që thot Efesianët kapitulli 1 vargu 6. I dashuri është Krishti, dhe ti, duke qenë në Krishtin, je i pranuar nga Perëndia, ashtu si që është pranuar Krishti. Prandaj ungjilli i hirit është lajmi më i mirë që kam dëgjuar ndonjëherë. Perëndia na fal, sepse besojmë në birin e ti, të cilin e dërgoi që të vdiste për mëkatet tona. Të gjitha mëkatet tona janë fshirë. Fajet tona nuk llogariten më. Siç na thot Pali, lumë ata të cilve ju janë falur pa udhësit, dhe të cilve mëkatet u janë mbuluar. Lumë njeriu të cilin Zoti nuk do t'ja numërojë mëkatin. Shikoni pak Romakët kapitulli 4, vargjet 7 dhe 8. Si i bijë të Perëndis, ne kemi çdo të drejtë për të ardhur tek Aty ynë për t'i kërkuar atij çdo gjë që mund të na nevojitet. Kemi çdo të drejtë t'i zëm besë diturisë së Atit ton, për të na plotësuar apo mohuar kërkesën sipas njohjes së tij për atë që është më e mira për ne. Ne mund t'ja dorëzojmë veten Atit ton qellor, i cilin na do aq shumë. Ai do të na jap vetëm atë që është më e mira për ne. Çfarë gëzimi është të dish që Perëndia dëshiron të na jap pasurinë dhe plotësinë e dashurisë së tij. Jo sepse e meritojmë, por sepse ai na do. Ky është ungjilli i hirit në Jezus Krishtin.